Përshëndetje. Tashmë jemi në një orë mësimi ku do të punojmë ushtrime dhe probleme që kanë të bëjnë me informacionet që kemi marrë deri tashti në magnetizëm dhe pikërisht me vijat e fushës magnetike, me induksionin e fushës magnetike, me forcën e amperit dhe efektin rrotullues të fushës magnetike. Përmendim disa pak një ori që ne kemi kaluar deri tashti. Kemi thënë që fushë magnetike krijojnë magnetët e përhershëm dhe përcjellësit me rrymë. Kemi vizatuar vijat e fushës magnetike të një përcjellësi drejtvizor, të një spire, të një bobine, kemi gjetur kaun e tyre të vijave të fushës magnetike dhe kemi vizatuar vektorin e induksionit fushës magnetike. Kemi përmendur karakteristikat e vijave të fushës magnetike, që janë të mbyllura, që dalin nga nordi dhe hynë tek sudi, që nuk mund të priten, dhe aty ku dëndësia është më e madhe, fusha magnetike është më e fuqishme, dhe aty ku dëndësia e vijave është një lloj, themi se fusha është e një traqme. Kemi parë rastin kur një përcjellës me rrymë vendoset në një fushë magnetike, mbi të vepron forca e amperit B her I, her L, her sinusin e këndi fi, ku drejtimin e kaun e saj e përcaktojnë me rregullën e dorës së majt. Kemi parë dhe kuadrin me rrymë të vendosur në një fushë magnetike, ku momenti magnetik P është I her S dhe momenti magnetik rrotullues është P her B her sinusin e këndit fi. Në vizatimin e vektorit të induksionit, pra sigurisht që ushtrimet janë të lidhura me vizatimin e vektorit të induksionit fushës magnetike, qoftë përcjellësave drejtvizor të një spire ose të një solenoidi ose të një bobine. Ne duhet kemi parasysh që të dimë që si janë format e vijave, si të vizatojmë, si do ta gjejmë kaun e vijave të fushës magnetike dhe vizatimin e vektorit të induksionit fushës magnetike tangent me vijën e fushës magnetike. Për të gjetur kaun e vijave të fushës magnetike, ne kemi përdorur rregullën e dorës së djathtë. Tashmë në zgjidhjen e ushtrimeve, un kam marr rastet ku ne nuk kemi vetëm një përcjellës, por kemi dy përcjellësa, përcjellësi me rrymë 1 dhe përcjellësi me rrymë 2, të vendosur në një fal largësie. Kërkesa është vizatoni vektorin e induksionit fushës magnetike në një pikë që ndodhet në mes të tyre. Atëherë, fushë magnetike në pikën A krijon përcjellësi me rrymë 1 dhe përcjellësi me rrymë 2. Meqense përcjellësi me rrymë 1, përcjellësi është pingul, pra është në këtë mënyrë, ku kau i rrymës vjen në drejtimin tuaj, ndërsa përcjellësi me rrymë 2 rryma hyn dhe përcjellësi është pingul me planin e tabelës, do të thotë që vijat e fushës magnetike janë në radhë dhe unë vizatoj vetëm një vij force të fushës magnetike të përcjellësit parë dhe të përcjellësit të dytë që kalon në pikën A, sepse më kërkon vetëm vizatimin e vektorit të induksionit në pikën e mesit dhe përderisa më kërkon në këtë pikë, unë nuk kam se ngarkoj figurën me vijat e tjera të fushës magnetike. Meqense përcjellësi drejtvizor rryma vjen në drejtimin tuaj, kau i vijave është i tillë. Prandaj vektori B1 tangent me vijën e fushës në pikën A do të jetë i drejtuar lart. Përcjellësi i dytë, meqense rryma hyn në këtë mënyrë, kau i vijave, shikojeni kaun e vijave, është i tillë dhe ja ky është vektori B2 i fushës magnetike. Sa do të jetë vektori i rezultant? Me shumën e këtyre dy vektorëve. Prandaj vektori i rezultant do të ketë të njëjtin drejtim dhe ka me vektorë B1 dhe B2, ndërsa vlera e tij është me shumën e vlerave B1 dhe B2. Unë i kam vizatuar vektorët B1 dhe B2 me gjatësi të ndryshme, duke pretenduar që rryma 1 është më e vogël se rryma i 2. Sipas vlerave të rrymës dhe largësisë së pikës, ne mund të përcaktojmë gjatësitë e vektorëve dhe gjejmë vektorin rezultant. Po në rastin e dy përcjellësave, ku përcjellësi i parë është me rrymë që hyn nga tabela, ku kau i vijave, pra kau i vijave të fushës magnetike është i tillë, ndërkohë që përcjellësi me rrymë i 1 më duhet të përdor jo dorën e majtë, po dorën e djathtë, pra se po shikoja që nuk po mecte mirë figura, pra e përfshi përcjellësin dhe ky është kau i vijave të B2-shit për rrymën i 2 dhe për rrymën përcjellësin e parë e përfshi, gishti madh tregon kaun e rrymës për kurja e gishtave kaun e vijave të fushës magnetike. Kështu që ky është në planin i 1-shi, vijën e fushës magnetike ka në planin pingur me planin e tabelës, prandaj B1-shi është pingur dhe i drejtuar nga neve. Ndërkohë që B2-shi, meqense përcjellësi është pingul, është rreth i plot, por un kam vizatuar një pjesë dhe B2-shi është i drejtuar vertikalisht lart. Pra vektorët B1 dhe B2, njëri është i drejtuar nga ne dhe njëri është i drejtuar lart. Prandaj rezultanti i tyre do të gjendet me teoremën e Pitagorës,
bëja rezultante vektorialisht është B1 plus B2, bëja rezultante në vlerë është edhe një katrore, B1 në katror plus B2 në katror, dhe po t'i di vlerat e tyre, unë e gjej dhe fushën magnetike rezultante në këtë pikë kur përcjellësat me rrym janë pingul me njëri tjetrin. Mirë, le të shikojmë rastin e vizatimit të vektorit fushës magnetike të një përcjellësi rrethor ose të një spire. Kau i përkulje së dorezës së gishtave me jep kaun e rrymës elektrike, gishti matë më tregon kaun e induksionit fushës magnetike në qëndër të kësaj spire. Gjë që mund të përdorim dhe me regullën e tryelës, duke rotulluar dorezën e tryelës, ashtu si që hapim kapakun e shishes, po ta rotulloj në këtë mënyrë, kapakun ngrihet lartë, prandaj dhe kau i vektorit i induksionit në qëndër të kësaj spire rrethore është i drejtuar vertikalisht lartë. Me fushën magnetike dhe me kalimin e rrymës në përcjellësa drejt vizor, paralel dhe pambarimisht të gjatë, u mor amperi duke na dhënë dhe përkufizimin e njësisë matëse të intensitetit të rrymës që është 1 amper. Për dy përcjellësa paralel dhe drejt vizor dhe shumë të gjatë, kur rrymat që kalojnë në të janë në të njëjtin kaj, forcat e bashkëveprimit janë tërheqëse dhe kur rrymat janë në kaj të kundërta, forcat janë shtytëse. 1 amper është rryma që kalon në përcjellësat e gjatë, pambarimisht të gjatë, pra të cilët janë paralel dhe të vendosur 1 metër larg midis tyre, dhe për çdo metër gjatësi të përcjellësit vepron forca 2×10 fuqi të minus 7 newton. Atëherë intensiteti i rrymës që kalon në këta përcjellësa nuk është gjë tjetër veç se 1 amper. Po si e vizatojmë figurën? Po merrem me mënyrën se si është e vizatuar njëra nga figurat dhe ju mund t'jeni, ju pa tjetër që do t'jeni të aftë të ndërtoni figurën tjetër. Atëre, përcjellësi me rrymë i 1, dua të tregoj forcën që ky përcjellës me rrymë i 1 vepron mbi përcjellësin me rrymë i 2. Për këtë, ndërtoj një vijë force të fushës magnetike të ti që kalon në një element delta L të të dytit. E përfshi përcjellësin, ky është kau i vijave të fushës magnetike, pra kjo është një vijë e fushës magnetike, dhe ky është kau, prandaj B1-shi në këtë element delta L, do t'jetë pingull dhe mbrapa. Me dorën e majt tashme, do gjej forcën e amperit, që kjo fushë magnetike B1 dhe pron bi përcjellësin me rrymë i 2. E vendos gishtin tregue si pas bës, që është pingull mbrapa. Gishtat e, atëre po dalë në këtë mënyrë, gishti tregues tregon vektorin e induksioni pingull mbrapa, rryma i 2 është e drejtuar lartë, e shikojmë, atëre gishti i madh tregon forcën që përcjellësi parë vepron mbi përcjellësin e dytë. Kjo është forca, po forca që i dyti vepron mbi të parin, pikërisht është fusha magnetike e të dytit që vepron mbi përcjellësin e parë. Prandaj, ndërtoj një vijë force të fushës magnetike të dytit që kalon mbi një element delta L të parit. E përfshi me dorën e djathtë, gishti i madh tregon rrymën i 2, përkulja e gishtave tregon kaun e vijave të fushës magnetike që është e tillë dhe në këtë pik, vektori B2 është i pingull dhe i drejtuar për nga juve. Atëre, me dorën e majt tashmë, do të gjej kaun e forcës. Gishti tregues më tregon vektorin B2, që është pingull, pra dua forcën që i dyti vepron mbi të parin, pra ndaj rryma do tjetë e të parit. Gishti mesi tregon kaun e rrymës, shikojni forcën. Forca që i dyti vepron mbi të parin, dhe me të vërtet, atë që tregon dhe eksperimenti është që dy përcjellësa paralel, pambarimisht të gjatë, me rryma me të njëjtën kaj, bashkë veprojnë me forca tërheqëse. Një lloj do tregonim që kur rrymat janë në kaje të kundërta, forcat do të jenë shtytëse. Në të njëjtën mënyrë, pra është fusha magnetike të parit që vepron mbi përcjellësin me rrymë i 2 me forcën F1-2 dhe është fusha magnetike të dytit që vepron mbi përcjellësin me rrymë i 1 me forcën F2-1 ku forcat janë shtytëse. Çfarë veprimi është bëm ne për vizatimin e vektorit e induksionit fushës magnetike? E para treguam si janë vijat e fushës magnetike. Për shembull, në rastin e një solenoidi, do ta vendos dorën e djathtë që përkulja e gishtave të mjapi kahun e rrymës, pra shikoni, vjen nga mbrapa përpara, gishti ma tregon kahun e vijave të fushës magnetike në qendër, që do thotë në këtë anë të solenoidit dalin vijat e fushës dhe vektori induksionit do të ketë këtë drejtim dhe ka, dhe ky do të jetë polinort dhe ky do të jetë
poli sud. Një magnet i vendosur pran solenoidit, për shembull me poli nord, do të tërheqi solenoidin. Nëse ndryshojmë kahun e rrymës në solenoid, do ndryshojnë dhe kahet e poleve magnetike. Këtu do t'jetë nordi dhe këtu do t'jetë sudi. Dhe në këtë rast, nord dhe nord me shufrën magnetike do të shtyhen. Fusha magnetike e këtij solenoidi do të jetë e madhe, kur ai nuk ka bërthamë magnetike, do të jetë e madhe, sa më e madhe të jetë rryma që kalon në të, sa më e madhe të jetë gjatësia e kësaj bobine ose këtij solenoidi, dhe sa më i madh të jetë numri i spirave që përfaqësojnë solenoidin. Atëre, le të shikojmë një ushtrim që ka të bëjë me forcën e amperit, kur përcjellsi me gjatësi 50 cm dhe me rrymë 3 amperë është i vendosur në fushën magnetike me induksion 0.25 tesla. Kërkohet vizato dhe llogarit forcën e amperit. Në rastet kur përcjellsi me rrymë është pingull me vijat e fushës magnetike dhe në rastin kur përcjellsi me rrymë formon këndin 30 gradë me vijat e fushës magnetike. Për zgjidhjen e këtij ushtrimi ne përdorim formulën e forcës së amperit, që thotë që forca e amperit është jepet me prodhimin B heri her L her sinusin e këndit fi, ku fi është këndi që formon drejtimi përcjellësit me rrymë me vijat e fushës magnetike, që në rastin e kërkesës sa, ky kënd është 90 gradë, duke zëmcuar B-n 0.25 tesla, I-n 3 amperë dhe gjatësin 0.5 metra, gjejmë forcën 0.375 newton. Dhe në rastin kur këndi është 30 gradë, sinusi 30 gradëve është 1/2 dhe gjejmë forcën që sipas vlerës është gjysma e vlerës së mëparshme. Por ky më kërkon dhe vizato vektorin e forcës së amperit. Atëherë do të përdor rregullën e dorës së majtë. Gishti tregues më tregon drejtimin e vektorit të induksionit, gishti i mesit më tregon kahun e rrymës, shikojeni si e kemi kahun e rrymës sipas përcjellësit, atëherë gishti i madh më tregon kahun e forcës së amperit e cila është e drejtuar poshtë. Pra, edhe vizatuam forcën e amperit, edhe e llogaritëm duke i dhënë përgjigje kërkesës së ushtrimit. Le të shikojmë një tjetër ushtrim. Në një pikë të dhënë të sipërfaqes së tokës, ku induksioni i fushës magnetike horizontale është 1.6×10⁵ tesla, një përcjellës me gjatësi 3 metra dhe me forcë rëndese 0.02 newton, është i vendosur në tryezën e laboratorit në drejtimin lindje perëndim. Kur në përcjellës rrjedh një rrymë e madhe, ai shkëputet dhe qëndron pezull. Sa është intensiteti i rrymës, pra cili është kau intensiteti të rrymës dhe sa është ky vlerë intensiteti? Atëre, kur përcjellsi me rrymë, përcjellsi me rrymë kanë vizatuar pingull dhe duke pretenduar që lindja është këtej dhe perëndimi është në këtë ka, për të bërë një figurë që vektorët i kisha të paraqitur në këtë mënyrë, rryma vjen në drejtimin tuaj. Atëre, vektori induksionit të fushës magnetike horizontale është i tillë, mbi të vepron forca e rëndesës. E para më kërkon, cili është kahu i rrymës. Që do të thotë, kahu i rrymës do të jetë i tillë në mënyrë që ky përcjellës të qëndrojë pezull. Që të qëndrojë pezull, pra të ngrihet nga mbështetja dhe të ri, do të thotë që forca që veprojnë mbi të kenë vlera të barabarta, drejtime të njëjta, po kahe të kundërta. Që do të thotë me fjalë të tjera që forca e amperit do të jetë në kahë të kundërt me forcën e rëndesës. Dhe le ta tregoj se cili do të jetë kahu i rrymës. Gishti tregues do të më tregoj kahun e vektorit të induksionit fushës magnetike, meqense forcën e amperit e kam të drejtuar lart, kahu i rrymës do të jetë nga tabela në drejtimin tuaj. Pra në këtë mënyrë unë përcaktova kahun e rrymës që është në drejtimin tuaj, kur përcjellsin e kam pingull me tabelën. Nga ana tjetër më kërkon sa është vlera e kësaj rryme. Atëre, G+F = 0, pra vlera e G-s barazi me vlerën e F-as. Me qënë se përcjellësi është në lindje perëndim dhe induksioni është horizontal, përcjellësi me rrymë dhe vektori induksionit janë pingull me njëra tjetërën. Do të thotë që forca e amperit është B heri her L her sinusin e 90 gradëve që është 1. Dhe këtu gjej intensitetin e rrymës që është G për mbi B her L, duke zëmcuar vlerat G-ja 0.02, B-ja 1.6×10⁵ tesla, L-ja 3 metra, gjejmë që vlerën e rrymës e kemi të konsiderueshme. Dhe me të vërtet, kështu thot edhe në fjalët e problemës, kur jeth një rrymë e madhe, kemi mbajtjen pezull të këtij përcjellësi. Rasti tjetër është një kuadër me rrymë i vendosur në një fushë magnetike, kuadri P, Q, R, T.
futet në fushën magnetike me induksion 4.5-10 fuqi minus 3 tesla, se është mili-tesla, rryma që kalon në të është 2.5 ampere, dhe duan forcën mbi brinjët P, Q dhe R, T. Pse forca e ushtruar mbi brinjën P, T është 0, dhe përshkruani lëvizjen e kësaj spire. Përcaktoni dhe momentin rotullues maksimal të ushtruar mbi spirë, ku PQ-ja 7 cm dhe QR-ja është 4 cm. Atëherë, çfarë do të ndodhi? Mbi përcjellsin me rrymë, mbi kuadrin me rrymë të vendosur në fushë magnetike, vepron një çift forcash. Le të gjejmë forcën që vepron mbi PQ-n. Të njëjtën gjë mund të bëjmë edhe mbi QT-n. Vijat e fushës magnetike dalin nga nordi, prandaj nordi është kthej sudi, kjo është në këtë mënyrë. Meqense rryma është e drejtuar lart, shikojeni për këtë përcjellës, rryma është e drejtuar lart, forca është pingur dhe drejtuar nga ne përpara. Për të mos e vendosur pikë, e kemi bërë siç i paraqisni tre boshtet koordinative në matematikë, pra ky është një nga boshtet, është forca është pingur dhe drejtuar nga ne. Detyrimisht që forca mbi përcjellsin RT do të jetë pingur dhe drejtuar mbrapa sepse kau i rrymës është i kundër. Ky është një çift forca që ka për tendencë ta rrotullojë kuadrin. Sa është forca që vepron mbi PQ? Mbi PQ është përcjellës me rrymë vendosur në një fushë magnetike. Vepron forca e amperit B her I her L her sinusin e këndit fi. Dhe më thotë që ky kuadër përcjellësit janë pingur me vijat e fushës magnetike, këndi është 90 gradë, B-ja 4.5 her 10 fuqi minus 3, I-ja 2.5 amper, brinja PQ më ka thënë 7 cm, pra 0.07 metra dhe gjejmë vlerën e forcës amperit 0.8 her 10 fuqi minus 3 Newton. Mbi pëtën, forca që vepron, pra mbi pëtën, forca përcjellës i pëtë është paralel me vijat e fushës magnetike. Këndi është 0 grad, forca e amperit është barabart me 0. Tjetër më kërkon, sa është momenti rotullues maksimal? Momenti rotullues maksimal mbi një spier, B her I her S. B-ja 4.5 her 10 fuqi minus 3, I-ja 2.5 amper, si përfaqja është brinja A her brinja B, pra 0.07 her 0.04 dhe më del 0.03 her 10 fuqi minus 3 Newton her meter, që është njësia e momentit rotullues. Pra, informacionet që undava me ju sot kishin të bënin me ushtrime që vizatonim vijat e fushës magnetike të një përcjellës si drejt vizor, të një spire, të një bobine, solenoidi, vizatimin e vektorit të induksionit fushës magnetike për secilin prej tyre, vizatimi dhe llogaritjen e forcës së amperit, që është forca që një fushë magnetike vepron mbi përcjellësat me rrymë të vendosur në të, dhe llogaritjen e momentit magnetik të një kuadri me rrymë të vendosur në një fushë magnetike. Të gjithë këto informacione ju shërbejnë juve për të zgjidhur ushtrimet që kanë të bëjnë pikërisht me këto njohuri. Ju falenderoj për vëmendjen. Miru takofshim.